prap të zhgënjym me librarit botusin Kosovë. E kërkuam ta blejmë fizikisht, por na thanë se nuk ndodhët askund në tregun tonë. Dhe kur e shohim mënyrën se si Akademia e Shkencave Tiranë ka trajtuar mjeshtrin Petro Zheji, na del se jo rastësisht Shqipja është gjuha e vetme ndonjëherë në Evropë që ka qenë ndaluar me ligj për të mësuar. Pra, këtu ka projekt. Ko investim. I përjetshmi Petro Zheji, në 30 vite studim të jetës tij, si njës i 10 gjuhëve të huaja shkencëtarisht, thuaj se një javë para se të ndronë të jetë, e lulëzoi kryeveprën e tij, Roli Mesianik i Shqipes, ku përmes saj, në mënyrë gjeniale, vërtetoi se gjuha e parë e folën tokë ka qenë gjuhë e simboleve, ku prej saj vijnë të gjitha gjuhë tjera, dhe se ekziston vetëm një gjuhë që përmban brenda vetes rrënjë të stërlashta që shpjegojnë deri në bërthamën më të vogël kuptimin e secilës fjalë të saj. Gjuhë kjo që ndërmjetëson të gjitha gjuhët e botës me gjuhën fillestare simbolike. Kushdo prej jush që dëshironi ta keni para vetes këtë libër, fare lehtë mund ta gjeni në Google ose mund na shkruani ne në kthejutokestende@gmail.com dhe ne ju apërcjellim direkt në duart tuaja. Ky 28 nëntor është i Petro Zhejit, i generalit legjendarit të gjuhës sonë. Urime festa për gjithë shqiptarët kudo që janë.